Λείπα πριν να με γιάχτινε σαν δούρος. Këngëtari e famshme serbe Lepa Brena duket se është ndalur me jahtin e saj në Durrës. E shoqëruar nga miqt, Brena ka ndarë foto me ndjekësit e saj në Instagram nga Volga në Durrës. Ata kanë zgjedhur bregdetin shqiptar për të pushuar këtë pasdite ose ndoshta për më gjatë. Ndalesa e këngëtare së njohur në Shqipëri është përshëndetur dhe nga komentues dhe dashamirës shqiptar të muzikës së saj. Këngët e saj janë dëgjuar në fakt në të gjithë ish Jugosllavinë, kështu duke lënë gjurmë edhe te shqiptarët.